Studion do ta thot se prokurori bazohet në provat që i ka. Ka dy momente, është kjo e fundit qyecit, dhe është momentet e para, me cilat unë asa therë që më pajtua, asët nuk pajtona. Unë nuk besoj që prokuroria shtetit duhet me ra presioneve publike dhe me jep ato informata në kore kurde, sidomos për rastet ndjeshme. Po kjo është çështje që besoj diskutojmë avon, të mbesim këtu. Tani edhe kjo që apo ndodhë, sot është prapë një farë, ma jep një përshtypje prapë të jo sinceritetit për të dy palve. Kur ka shku zotja Abazi në vetëvendosje, ka pas deklaratat ma hershme që ajo është vranë nga vetëvendosja. Pa. Dhe këty në të njëjtëve nuk ju ka pengu, as nuk ju ka në marë në pytje, as nuk ju ka interesu, veç mirë ma si përshkën të Albin Kurti. Edhe ai, kur e ka në pytë zotin Abazi, ka unë nuk komenu që këta që janë vetëvendosje, po ata që kanë dole kanë bo, tash doli... Ka luduar të ju. Po, doli tash pej vetëvendosjes kë, dhe që kanë vishë ndrojnë rolet, tash kë po thot që këta nuk përdojnë me zbulu, pra nuk qenë kemi na, ndërsa këta që janë në vetëvendosje, po thojnë që qysh Hakia Abazi tash pse për thot tash. Pra, mund doket që ata që duan astritin, duhet mi adasht edhe kauzen, për më mujt mi adasht drejtsin e jo instrumentalizimin. Kush don me bo instrumentalizim, dijeni që e ka një qëllim politik mbrapa kësaj. Dikush e ka me sulmu kryeministrin. Kryeministri e ka tash për më e bo marrëveshjen për asociacion. Do më thonë, nuk janë të shkëputur, asë njëri e ka humbur jetën... Tash kur po flasim, po përdoret astriti për të ndikuar në një farforme në...